Bordi i transparencës ka publikuar çmimet e reja të hidrokarbureve dhe nafta do të kushtojë 2 lekë më shumë, nga 208 lekë që ishte, do të shitet me 210 lekë për litër. Rritje ka pësuar edhe çmimi i benzinës, nga 189 lekë që ishte më parë, do të shitet me 192 lekë për litër. Ulje ka pësuar vetëm çmimi i gazit, i cili do të shitet me 69 lekë për litër nga 71 lek që ishte më parë. Sa kaq çmimi i gazoilit për peshkim është vendosur 116 lek për litër. Këto çmime do të jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, u do të pasqyrohen ndryshimet e çmimeve të shitjes. Në një kohë kur çmimet në bursat ndërkombëtare janë në nivele të ulta, në vendin ton karburanti vion të pësoj rritje. Për posë këti fakti, bordi i transparentës këmbëngull se që në kryimin e ti i është përmbajtur me përpikëmëri. Në vendimet e ti, lëvizisë bursës plats të mezdheut për gazoilin benzinën si dhe faturave zyrtare të operatorve. Edhe në krasi me rajonin, qmimet e karburanteve janë më të larta, me shqiptarët që gjithnjo e më shumë po shpenzojnë për automjetet e tyre.